إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا خير نبي أرسله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار الله عز وجل افالن درم prej ti falje dhe ndihmë kërkojmë, salavatet dhe selamet t'i dërgojmë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij të ndershme, shokëve të tij fisnik dhe gjithë pasuesve të rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Falënderojmë Allahun azza wa jall që na ka bërë pjesëtar të fesë islame, fe e cila bën dobi në çastet dhe në momentin ku s'bën dobi malli e as e vladi. Padyshim se Allahu azza wa jall është ai i cili e ka urtësinë supreme dhe ai me urtësinë vet ka ditë të bën krijesa të ndryshme, ka ditë të bën muaj të ndryshëm dhe ka ditë me urtësinë e vet që këto muaj t'i dallojë njëri me tjetrin, siç kalon 4 muaj që muaj janë muaj të shenjtë, e në mesin e këtyre 4 muajve e kalon më të shenjtin muajin Dhulhijja, e brenda këtyre 10 ditëve të muajit Dhulhijja, këto 10 ditë të para i kalon më të veçanta. Dhe këtë për përmendim nga se si pas takvimit këto 10 ditë të para fillojnë prej ditës së djelë, e djela e cila është e mas nesërmja e jonë. Që ne bënë me ditë që besimtari du të ndalë dhe të pytë sepse Allahu Azza wa Jall këto ditë apo këto 10 ditë të para i ka vequ. I ka vequ nga se Allahu Subhanu wa Taala për këto 10 ditë betohet në suretul Fajr vë thëtë wal fejri wal ejalin ashër, thot pasha agimin, pasha mëngjesin dhe pasha 10 net, dhe pasha 10 net, thot Ibn Abbasi radiallahu anhu, me disa komentator tjerë të Kur'anit të njohur mesin e sahabe, thot se Allahu betohet në 10 ditët e para të muaj Dhulhijja dhe ditë mdhaja të cilët kanë në vetë urtësi nga se Allahu Azza Jall i ka vequ, dhe ditë mdhaja në të cilët muaj apo në të cilët ditë besimtari ka mundësi që të kërkon nga Allahu Azza wa Jall t'ia falë mëkatet dhe t'ia ngrit derëgjet në dunjo e në ahiret. Dhe për këtë shkak Muhamedi sallallahu alaihi wasallam hadithin të cilën e transmeton Imam Tirmidhiu, dhe këtë hadith e bën të vërtetë Imam Albani në librin e tij Sahihul Jami', ku thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam afdalu ayyamid dunya al-ayyamul 'ashr, thot ditët më të mdhaja të kësaj dunjoje janë 10 ditë, janë 10 ditët të cilët i kemi para nesh, ku besimtari duhet të rvatet dhe të mundohet që mbrenda këtyve 10 ditëve të mundohet që të bëjnë ibadete dhe adhurime të lloj-llojshme, kërkon sëpërje nga Allahu Azza Jall tybe për mëkatet e tij, për gabimet, të cilat mëkatet dhe gabime padyshim që të gjithë ne i kemi, të lutet Allahu Azza Jall me tahmid, me tesbih dhe me tekbir, si që ka pas zanat Omer ibn Khattabi radiallahu anhu, që në këto 10 ditë të del në trek dhe të apërkujtëm besimtarve madhërin dhe lartësimin Allahu Azza wa Jall, dhe me zonë të madhë thënë të mpazar Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah wa lillahi alhamd, fjalë të njohura të cët ishin praktike dhe prezente në mesin e sahabëve kur vinin këto 10 ditë të para të muajt Dhulhijja. Dhe në këtëm brenda këtën dhe 10 ditëve e kemi një ditë të madhe që e cila ditë e ka emrin ditë e Arifës, për ata që nuk kanë qenë në haqë shansë dhe mundësie madhe për fitu shpërblim të madhë më agjerimin vetëm e vetëm një dite, ku thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin që i transmiton Imam Muslimi rahmetullahi alaihi, si, dhe thot siyamu yawmi arafa ahtasibu ala allahi an yukaffira as-sanata allati qablaha wallati ba'daha, thot agjerimi ditës Arafatit, agjerimi ditës Arafatit, kam i myt se Allahu Azza wa Jall hatri i agjerimit të kësaj dite i falë mëkatet dhe gjunat e vitit të kalum dhe vitit të ardhshëm. Dhe na lusim Allahu Azza wa Jall që të na ban nga besimtar që shfrizojnë shansat dhe momentet që Allahu Subhanu wa Taala të afalë mëkatet dunjo e akhirat,
të bën nga ata që shfrizën gjitha momentet dhe shansat, kur veprat e vogla shumë fishon dhe janë të dashra tek Allahu subhanahu wa taala. E kulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله حمدا كاملين كما أمر واشكروه وهو الذي وعد المزيد لمن شكر وأخرجوا حب الدنيا من قلوبكم فإنه إذا استولى أثر واعلموا أن الله أمركم بأمر عميم في كتابه العزيز فقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وعلى نبيك بالرسالة وماتوا على ذلك إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقم الصلاة.